Alo. Alo. Përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. E? Më dëgjon? Kush jeme? Nga Posta Koex të marr në telefon për një porosi që ke bërë online. Si? Nga posta, nga posta, nga posta të marr në telefon për një porosi që keni bërë online. Sa beti? E, e, të vdes. Nga Posta Koex të marr në telefon për një porosi që ke bërë online. Tashi të dëgjoj mirë. Si the, si the? Nga Posta Koex ju marr në telefon për një porosi që keni bërë online. Ah. Do më thuash një adresë E, të mirë. ta sjell. Më dëgjuat apo jo të lutem? Sa me ti e o? Alo, jam nga posta, nga Posta Koex. Më Ti o dëgjon? ti? Nga Posta Koex të marr në telefon për një porosi që ke bërë online. Po, a, po, po, unë të dëgjoj që se që thua. Po ndërroj një telefonin, çoj na veshi.